Paso, zot premte ore 6, Top Albana Radio. Temën e paso, po diskutonin pak me Lorenzin, nëse kishte diçka për të vazhduar apo hym direkt ke tema e parë e këtij skandali që ndodhi në Turqi. Po, futemi atje pas se ti filloi aty. Okej, të hënon siç e dini, ndodhi në një ndeshje një incident që përshkoi lajmi doli në gjithë Evropën, për të thënë vërtetën, ishte një goditje ndaj arbitrit, ishte presidenti i skuadrës San Karagucus, Faruk Koça. Ndaj arbitrit Halil Meler. E kishe parë ndonjë arbitër duke arbitruar? Arbitri i elitës. Ai është arbitri 37 vjeçari i FIFA, po është arbitri i elitës në Evropë. Po, e vërtetë, ka drejtuar shumë ndeshje çempionsi, e fundit ishte një ndeshje Lazio me Celtic në Champions League. Po, kam parë edhe në Champions League, po edhe në arbitri u godit në fush nga presidenti me grusht, ishin pamjet. Dhe pastaj nga disa persona të tjerë. Vet presidenti në fillim ka thënë që nuk e kam goditur, i kam dhënë vetëm një shpull. Pastaj si duket në atë atmosferë, pamjet kanë dalë, janë shfaqe dhe pastaj bëri dhe një deklaratë, kërkoi falje për gjithë ngjarjen që ndodhi. Gjatë javës, presidenti është përjashtuar për jetë nga futbolli, ka dhënë dorëheqje nga skuadra Ankara Guçu. Skuadra është gjobitur me 60.000 euro gjob dhe 5 ndeshje do t'i luaj pa tifoza. Ndërkohë, ky personazh është një personazh shumë interesant. Ky është në burg ndërkohë, vazhdon Faruk Koça, vazhdon në burg. Bashkë dy persona në ekip, bashkë me dy persona që mendohet se e kanë goditur arbitrin. Jo, mendohet. Nuk ka një pamje të qartë që e kanë goditur, në që tjetë një pamje madhe, është një pamje e vogël. Duket që godasi me shenjë, po hetoj. Grushti i presidentit është evidencë, grushti i presidentit është evidencë. Ai mjafton se ato tirat pastaj kanë. Po këmbët aty është rrëmuj dhe kush e ka goditur po hetohen. Interesante është që ky personazh Faruk Koça është ka qenë krau i djathtë i Erdogan. Ky ka qenë përveç se deputet në dy mandate i partisë Erdoganit, ky ka qenë një njerëz që i ka shpëtuar jetën Erdoganit. Në një situatë të tillë, presidenti ka qenë në një makinë, në makinën e vet, dhe ka humbur ka psuar një atak. Dhe ky ka çar xhamin, i ka qenë i bllokuar makinë, nuk lëvizte dot. Ky ka thyer xhamin e makinës dhe e ka arritur ta nxjerrë hap derën me një levë dhe e ka nxjerrë nga makina dhe i ka shpëtuar jetën Erdoganit. Po, përveç saj, në kohë të vështira Erdogan ka qëndruar në shpinën e këtij. Pra mik, shumë kohë. Mund të themi mik për kokë, po. Dhe mik për kokë. I ka shpëtuar jetën, po të flasim me një dëshmorë. Një personazh shumë i rëndësishëm në parti dhe i Erdoganit vetë. Edhe milioner. Sigurisht. Këtë nuk e vënë diskutim, edhe, po. Po, personazh shumë i rëndësishëm për ligë. Edhe Erdoganit e nuk e kishte kursyer te vetë presidenti, po, nuk e ka kursyer pa diskutim, ai ka thënë që ne distancohemi nga qendrimi. Gjithë kjo ngjarje i do marrë dënimin e merituar, domethënë i ka dhënë përkraje arbitrit me cilin ka folur në telefon gjatë kohës që ai ka qenë në spital. Ka qenë zëvend ministri, mos gaboj, ministri i brendshëm në sallën ku ka qenë, në dhomën ku ka qenë i shtruar arbitri. I ka dhënë telefon dhe i ka folur direkt me të, i ka thënë që i qetë, ne do marrim gjitha masat për të, kundër dhunës, gjithë gjërat e tjera. Arbitri ka thënë vetëm një fjalë tani kur ka dalë nga spitali, se ka dalë dhe është në gjendje të mirë, që nuk e dia do kthehem të arbitroj më. Oh. Është në moshën 37 vjeçare, është një moshë relativisht e re për një arbitër, do ai mund të vazhdoj po, ai të paktën 10 vjet për të arbitruar. Në moshën e pjekurisë. Thonë që është një nga arbitrat më të mirë për të moston më i miri në Turqi, mbas Çakirit që tani që ka dhënë dorë. Çakiri si fundi, po. Numri 1 tani. Thonë që është arbitri më i mirë aktualisht në futbollin turk. Kampionati është ndërprer deri në datën 19 dhjetor, do të rifillojë prapë në 19 dhjetor, por ato pamje bën xhiron e gjithë Europës. Edhe pse ka pasur dhe një deklaratë shumë të fuqishme nga bashkimi, nga shoqata e arbitrave që nëse nuk merren masa drastike ndaj këtij, prandaj ata do ta bojkotojnë kampionatin dhe le të vinë arbitrat të huajtëshin. Dhe kjo, çem po përshtypje mos e UEFA ka dhëruar vetëm 3 ditë me vonesë. Domethënë UEFA priste, më nuk e di çka kanë këtë mani që presin njerë çka do. Po presin edhe organet njerë po vendase edhe se duan që të jo ska lidhje me organet pronorësh dënohet një arbitër një njerëz i stafit tot se stafu UEFA Rosetti që është shefi arbitra në UEFA edhe po, Kolina që është shefi arbitra po, në FIFA po, e dënuan mbas ditën tjetër domethënë nuk ore UEFA ka fol 2 ditë më mbrapa pse më ka rënë sy kjo që njerëzit janë ngjarje shumë e rëndë por duhet të them edhe një gjë që ka një lloj acarimi të situatës në Ballkan shumë në Greqi ndeshjet po arbitrohen nga arbitrat huaj. Ase këtu doja të dilja Glen, se këtë Greqisë situatë shumë këtë të Greqisë po e ndjek nga afër sepse duke parë madje për këtë arbitër ka reaguar dhe Klodian Duro, i cili ku ka qenë një
në një eksperiencë në Kosovë, ka patur këtë arbitër në një ndeshje europiane. Dhe sipas tij ai ka marr, i ka bërë një padrejtësi në atë sfidë. Se tani nuk flitet kështu për ndjenja personale këtu, që ka bërë një padrejtësi, ka thënë. Pa jo nuk është të bashkohesh me këtë që goditi, do ai bie që nuk janë rregull pastaj. Po nëse. Jo, një sekond, një sekond. Nuk është s'është bashkuar, ai ka thënë që nuk është kollaj kjo tani. Nuk është bashkuar, ai ka thënë që është situata e gravuar. A shkoll, a çon do përmendje që ai ka bërë një i ka gjuajtur grushtin e arbitrit tjetër në gjë, mund të jetë histori e mbledhur, mund të ketë provokuar deri aty sepse tani mahet më vetëm grushti i atij. Po bëm atë arbitrit. Ja, po ti vetë që je duke folur, të kanë hyrë fush, të ka gjumë presidenti. Po, kanë hyrë kryetar bashkie, kanë hyrë fort, kanë hyrë president fort, kanë hyrë drejt. Kanë goditur të gjithë ndonjë njerëz. Jo, jo, ato. Po prit se ju thoni kanë bën gjiron rritë top, por jetë joni shkrat ngjelet vetëm në Shqipëri. Po këtu kush ka hyrë në stadion? Edhe pamjet e Lorenzinit kur e sulmonte gjithë stadiumi Laçit, po kanë bërë xhiron e botës. Lajmi keq del kollaj, do të shiko. Nëse arbitrin turk e goditi vetëm presidenti, Lorenzinit ka goditur gjithë stadiumi. Po atë futën 500 vetëm. Po kush? E çan ndodhi Manush që thotë pas rastit Lencit? Çan ndodhi? U pronocu njërin politik? Tha njëri gjë? Absolutisht. Jo, shteti asnjë deklaratë zero. Po federata çfarë bëri? Erdogan, prandaj më pëlqen Erdogani. Jo, asgjë, nuk krahasohet tani. Buri shtetit që para një Erdogani është shumë futbolldashës njëherë, se ai është shumë. Kurse këtu nuk e mbaj mend në atë kohë që kush ka qenë 2010. Ata pa diskutim. Nuk ka president që është futbolldashës, ata përdorin futbollin. Prandaj të bëra hyrje, që ai është njëri që ka shpëtuar jetën. Nuk janë futbolldashës. Kur është njëri që ka shpëtuar jetën Erdoganit, jetën, domethënë jo lidhje të tjera, nuk po i themi lidhje të tjera, që ishte njëri shumë i rëndësishëm i partisë, njëri i rëndësishëm në Gallat pra çdo gjë. Domthonë është njëri personazh shumë i fort në futbollin turk dhe në jetën politike turke. Në këtë situatë ai thotë dënim maksimal. Po pra dënim maksimal. Sepse kjo pamje dëmton futbollin turk, dëmton Turqinë në përgjithësi. Pamjet qarkullojnë gjithë Evropën, në gjithë botën. Ajo pamje e tij është e mërshtme. Po kjo që thua ti tani dhe ajo që tha Gzimi me mua dhe me kolegët e mi që këtu kanë ndodhur. Në rastin tënd nuk u morën këto masa. Jo, u morën, u dënua vetëm klubi dhe presidenti. Nuk e mbaj mend fiks tani sa u dënua një vit, duket ta nuk e mbaj. Po respektuai një vit pastaj. Po nuk e tani unë se këto janë teknikalitete që stajnë punë, po. Tani shikoj diçka tjetër. Në Greqi ku jemi, në Greqi nuk po arbitrohet fare, e kanë bojkotuar kampionatin. Arbitrat po rrihen në rrugë. në rrugë dalin dot në rrugë. Po si shpjegohet? Unë po e ndjek me tani. Meqë Gzimi do të ja edhe këtë rastin e këtij mos e ka mbushur kupën këtu Turqisë, po të vetëm diçka. Jo, nuk them ashtu. Gzimi, jo. Nuk them ti do ti skuptas shqip, nuk e di çfarë gjuhë do. Nuk do dalin këtë mesazh. Mos shikoj vetëm njërin anë. Shikoj deri ku shkon pushteti arbitrit dhe sa mund ta tallavisë lojën. Deri ku shkon? Edhe pastaj do ta shohim. Sa njerëz binë gras të arbitrave pastaj? Po justifikon grushtin ora, nuk justifikon grushtin Gzimi ora. Ora ai lë dënohet, po ky tjetër do dënohet ky. Kush e di se ky 37 vjeçari? Po çfarë ta dënosh? Po shikoj, ai thot to janë dënë thot kshu. Ky tjetri thot kshu. Ai presidenti del grush, ky tjetri bën kshu. Po ja po të lirë bën çfarë del me futbollin. Po jo mos janë të lirë dënohet tjetër. Po ata grushtin bën futboll. Ka dënon ata Gzimi. Ka tjetër kush i dënon? Kush i dënon? Ata që qisin pa punë. Kush i dënon? Po tjetër si dënohen more, ore. Arbitri kur gabon arbitri dënohet me 1 javë 2 3 në FIFA në UEFA. Çfarë do ta dënosh? Çfarë do 3 javë arbitrin? Po sa ta dënosh? Ke lutë bëjësi dëmi që shkakton ai Lorenzo Gjerë zakonisht. Ja po të marr një rast të fundit për shemb. Gabime njerëzore. Ja po të marr një rast. Ku ka gabime njerëzore? Paris Saint-Germain njerëz futbolli. Po Lorenzo, Paris Saint-Germain 2 javë më parë i dhan një penallti. Po, që s'ishte. Që s'ishte. Kërkuan dhe falje pastaj. Rekuperohet me ai gabim. Sot Milani do ishte në Champions League, do vazhdonte rrugën. Jo, po ai do 10 milionë euro. Ai është i sigurt që penalizohet. Patjetër mora. Ai është arbitri numër 1 në Evropë. Ka dalë qarkullim më çaditë. Ai është Marciniak. Ka dalë çaditë qarkullim. Po ajo do të shkojë të dalë prapë. Jo, këtë javë Champions League ishte. Edi, nuk kam qenë. Kam indici që në FIFA dhe UEFA kur ka dënime që janë shumë flagrante arbitrash, nuk para i riciklojnë më. Kam eksperiencë. Si tani do ti rastin, po ke Viktor Kashajn me Hungarezin kur ka bëj Barcelona Bayern, mban? U fshi nga lista. Po ai mbushi. Po ai arbitri që mbushën me Chelsea. Po Manush. Ah, po ai norvegjez. Po Manush. Edhe ai u fshi nga lista. Po ai arbitri Amerikës Latine me botërorin me Italinë që janë edhe një gol. Ai ishte ekzemplar. Ai ishte. Ai u kamëllosh më. Manush, po të merresh për arbitrat bëjmë. Po të merresh me arbitrat Manush. Ju duket i bëj çfarë dush. Dhe që Ceferini ka vendosur një rjet arbitrash sloven. Edhe e komandojnë arbitrimin njerëz të caktuar. Shiko. Edhe kjo nuk është lloj dhune kjo. Ka një problem që ka rënë në një sistem të tillë arbitrimi. Futbolli me Ceferinin nuk shpëtojnë. Shiko. FIFA dhe UEFA vazhdojnë të ngelin organizata të karakterit mafioz që veprojnë me rigjet dhe rregullat e veta. Edhe pik mbaron. Ja do të them diçka edhe për Ceferinin. Ne ka diçka për them. Gabimi sot nuk është individual. Është gabim sistemi, sepse gabon Lorenzi, po gabon dhe vari.
E di si po fletani si Edi Rama, mos bëj kryeministin e tij. Ka filluar fletë. Jo, është. Jo, fal. Nuk ka bërë një sekond. Gabon e varë. Gabon e varë. Gabon e varë edhe me sistem që ke para me arbitrat. Gabon e varë. 5 ditësh lexova një artikull. Po si presidenti i gjunte me grushtat i varit. E di si thon Andi Manush. I gjuaj tu, mos u bë më. Në anglisht shumica e kundër varit dhe japin gjithë gafat që ka bërë vari këtë sezon Premier League. Edhe në kulmin e gafave ishte falja që i kërkon Liverpoolit, që na falë Tram qaf dhe e dyta ishte Halandi që çi doli bëra të fytyrën kështu të egzageruar për që arbitri ende prej ndërpreu ndeshin. Premier League, s'kemi kohë. Dhe vazhdojmë mbajmë diskutimin.